Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni: si e justifikon ZPD-ja mos shqyrtimin në rastit të gjyqtarit Hasim Sogojeva? Pse po dështon heqja barikadave në veri? Cilat ministra kanë shpenzuar më së shumti për 6 muaj në mallra dhe shërbime? Si u anuluan amandamentet në ligjin e financimit të partive politike pas presionit të Komisionit Evropian? Kush janë 12 personat e dyshuar që po hetohen nga Prokuroria Speciale për keqpërdorimin e rreth 5 milionë eurove të buxhetit të Kosovës? Skandaloze, cili pjesëtar i policisë së Kosovës e harroi armën në tualet? Çfarë detajesh intime u zbuluan nga afera seksuale e ish presidentit Clinton me Monica Lewinsky? Nesër te magazina Radio Televizioni 21 plus Toysa Vera 2013. Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.